Ajo. Në me këta normalisht, në masë normale, qetësoju mo qa ke, a dim qa ka ndodhë, pse po reagon kështu, ju na keni fut shpendën këtu mrena, dojnë me na vra, dojnë me na myt, ka marrë alkohol, ka marrë përreza, janë thikat atje, kam frikë, bo, a kupton u bava këtu, po, o zot, o zot, në kësa big dhash kërë është të djojnë, dhe aty, dhe me thonë, gjana që janë, pa, janë, shiku janë dëgju se njerëzit, a din, ishte kjo, se kjo teknologji që janë sot, i kjo, TikTok, Instagram, gjana u bë nami më burrë po të Dhe që nga ajo ditë do me thonë, ra, plako, ra një heshtje e frikshme këtu në shtëpi dhe fillu me mendaj shumë me njëri tjetrin. Ajo na mblodhi ne. Pra, u mblodh me tonë bashkë, na u dukte si me kanë në seanca terapie. Se po dush... Jo, Pse rri gjithmonë këmbë se kuptoj, ulu më. Po jo se nuk ka Po je kështu tip hiperaktiv, s'rri. Po se ka çka ke lulja. S'ka s'ka ble bilet me ul. Shumë, që po se dhe në krah tjetër. Po dhe në shpina? Kam shumë. Të ti për shumë, a pa që vije të shi. Mas ta dhuj kam shumë se. Mas ta hapë. Kam shumë tatuazhe, ti ke tatuazhe? Jo, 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 nuk e, pra të tatuazhe, mos thuj kam shumë se për kam shumë. Po, kush bë shumë. Që si është? Me për zhvesh ai, nuk ka shumë. Ka. Mu zhvesh ky, ba mu zhvesh ky ti i thu, he pra zhvishu. Pre, a kupton se kujton sa për pi veshur. Akoma nuk është zhvesh. Se do ti, ore, do zhvishu e se ke hallin. Ky ka ardhur, ky ka le me xhup vesh domethënë. Mramje, po më qesh me lës ishte më e fortë ishte tonë Luizi. Kush imiton imitimin e portokallisë? Është ti mos jo? Po jo, s'ke qenë aty. Jo. I tha kur erdhi funda të të Ai që bë palestër, tha po ty, tha po ty të imiton, tha bodyguardi, bodyguardi topit. Oh, night long. Zot, se ku i vinë dëgjona këtij. A di si më duket Ina, se Ina ndoshta Ina është Ina është e vogël, nuk e mban mend. Ti mirë e mban mend atë Alessio. E mani mend Lady Dragon, Cynthia Rothrock, aja bjondja që arte marciale filmat. Si thoshin na Lady Drago. A e mani mend të filmat e arte marciale? Film i vjetër po. po. Aja bjondja që ishte police gjithmonë. Po po po. Ua. Sa që kujtu ata filmat. Lady Drago që thoshin na. E çu e ke? Të kënaq, po të kënaq. Ti, kurse ajo, ajo. Baby G-ja, s'ka gjë më shpirt një, nuk e kam problem se s'më shef. Mos po, nuk jam mësu të fol me jam mësu të fol me Stenaldo, një flas në çdo lloj drejtimi, nuk e ka problem se nuk nuk më shef. E marr vesh, po është veshi, me Stenaldo që si stërvit. Nuk të kam veshin e Stenaldo. Kurse Baby G-ja, e di si më duket? Nikita. A tani gjemi që këtë këngën? Po si. Ku e ke këngë? Lores. Po pse unë të lidhe me këtë personazhin? Ça po si je, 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 je luftarake. Je, je, a shumë me këta tuta sportive, kështu vadi me çuka, ua, fa. Kështu, me vadi, me lëshu super shtil. Nikita, është Baby G-ja, vrasëse me pagesë. Baby G-ja është, është. A ne kam mirë me Baby G-n unë? O, unë kam thonë. Baby G është te filmi Heist. Unë ja kam thonë, ju, ju, ju paska beku zoti deri në ditën e 53 që kjo një nuk ka ba shoqe, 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 vlla, shoqe që e, mu ba me Baby G-n kjo, bashkë, se ata dhe flajnë bashkë, unë s'e kuptoj. Po kanë ata punët e tyne, mos marrëveshjen e tyne, problemin e tyne, e, jo, jo, kush s'bohet pas ti, s'boheni ju me te mo. A ke gabim? Është lloj robi po të them. Unë po ta them. Unë është është prerja, s'ke çe bë. Unë në shtëpi, unë veç me këtë E ha, ti do me e kuros.